Zoti Blokaj, nuk është hera e parë që vini në studio të fol drejt për të realizuar intervistë. Faleminderit që po gjenë kohë për këto intervista. Faleminderit për mundësinë. Je njohës i mirë i zhvillimeve politike edhe në vend, po edhe i gjeopolitikave. A e fillojmë bisedën me një pyetje për raportet e Kosovës me vendet e tjera, edhe në veçanti me vendet e bejs. Pse vion në këlloj embargoje kërshi Kosovës prej disa vendeve? Pse nuk e njohin Kosovën? Pse nuk i hapin dyrët e bisedimeve për ta njohur subjektivitetin e saj? Së pari mendoj që Bashkimi Evropian nuk është një organizatë homogjene në vendimarrje. Këto e ka dyshmu jashtëzakonisht shumë rasti i shpallës pavarësisë Kosovës. Si duket, brenda Bashkimit Evropian ka një organizim i cili i amundson Serbisë një veto përmes 5 shteteve të cilat nuk e kanë njohur Kosovën. Po flasim sidomos për Spanjën, që cila është një shtet i madh dhe me një peshë specifike brenda Bashkimit Evropian. Themi peshë specifike, dhe më thonë kur e krahasojmë për shembull me Slovakinë ose me shtetet e tjera. Problemet janë të shumta, mirë po ndoshta mund t'i bashkojmë ose mund t'i rëndisim në disa pika. Problemi i parë është se brenda Bashkimit Evropian ka shtete të cilat e kanë të pazgjidhur çështjen e pakicave kombëtare. Me këtë përballet sidomos Spanja. Në shtetet të cilat e kanë formuar Bashkimin Evropian janë shtetet të cilat e njohin konceptin e vetëvendosjes. Mirë po, në rastin e Spanjës, si që është Spanja, dhe më thonë këtu paracitet një antagonizm i qartë i një koncepti, dhe më thonë një parimi të cilin Bashkimi Evropian e ka pranuar me kohë. Fakti dytë, pse shtetet nuk na njohin neve, është simpatia të cilin vazhdojnë të kenë ndaj Serbisë, të cilin e kam pasur para prakisht për Jugoslavin dhe vazhdojnë të kenë për Serbinë. Ndikimi i fuqishëm i Rusisë, brenda këtyre shteteve, është po ashtu një ndër arsyet të cilat nuk na njohin, që kjo peshë neve nuk na njeh. Flasim sidomos për Greqinë dhe për Slovakinë, më thënë ku ndikimi i Rusisë është shumë evident. Pastaj si arsye tjetër është edhe presioni financiar i Serbisë, i cili e realizon, do të them, me shtetet e Bashkimit Evropian. Rivalitetet brenda Bashkimit Evropian, rivalitetet e shtetëve, kontradiktat e shtetëve me shtetet brenda Bashkimit Evropian janë po ashtu njëra ndër arsyet të cilat e pengojnë peshën të na njohin neve. Arsye tjetër janë interesat e shteteve. Secili shtet brenda Bashkimit Evropian a priori i mbron interesat e tyre. Do të thonë, nuk ka interesa të Bashkimit Evropian, siç e thash edhe në fillim, Bashkimi Evropian nuk është organizatë homogjen në vendimarrje, për shkak që brenda saj ka edhe interesa të shteteve që vetë. Pastaj një arsye tjetër është edhe rastet korruptive, domethënë siç është siç ka ndodhur domethënë me Hungarinë e zotit Orban, me kryeministrit apo udhëhecit Orban, ku korrupsioni ose zhvatja është në nivel komplet ekzekutiv. Këto shtete janë brenda Bashkimit Evropian, domethënë mirë po janë në ndikime të këtyre pikave të këtyre qejtëse deri më tash. Mirë po, një diçka e cila më dhëmb, edhe sa do që nuk do doja të thoja, është roli aspak imponus i diplomacisë shqiptare, i diplomacisë së shtetit shqiptar, ose i diplomacisë së Shqipërisë. Dhe kjo është një nga arsyet shumë serioze, më thënë, të mos njohjes nga shtetet e Bashkimit Evropian për Kosovën. Prita që nuk do të nënvizosh ndonjë faktor të brendshëm si problem, mirë po njëri prej tyre që nga LK?
sipas opinionit. Faktor të brendshëm kemi po ashtu. Mungesa e një elite që t'i kuptoj trendet, që t'i hulumtoj interesat, që të ndërtoj bashkë interesa, që të di të bashkoj mes diplomacis dhe zhvillimit të brendshëm. Mungesa e një elite cila i konsolidon shumë drejtime, shumë profile të ndryshme të shoqërisë që e kemi ne, dhe mosvenja në punë, ose mos kanalizimi energjisë kombëtare drejt, më thonë, është po ashtu një nga faktorët me ndikim të madhë, më thonë, pse shtetet nuk na njohin, mirë po, mos të harrojmë, në këtë kuptim, nuk është pakrahasueshme, më thonë, politika jonë, ose fuqia jonë, me fuqinë e bashkimit Evropian dhe në fuqinë shtetë të veç e veç brenda bashkimit Evropian. Unë nuk do t'i krahasoja, dhe më thonë, problemin vendor ose mos punën tonë në krahasim me punën dhe me sjelljen të cilën e bën bashkimi Evropian kërshkines. Dhe thonë, problemet me kombin shqiptarë dhe sidomos me shtetet tona janë historike. Bashkimi Evropian e kemi thënë edhe herë tjera nuk ka korrigjuar si temi dhe nuk më tonë ta korrigjoj edhe në të ardhmen pa drejtësin historike ndaj kombi shqiptar. Ajo ka zgjedhur, dhe më thonë, në kuptimin ndoshta me fjalë jo adekuate, ka zgjedhur Greqin, ta themi si ai fëmija i vogël që ne i themi sugari, që ta përgdhel dhe ta ndimoj historikisht, ndërkohë që kombin shqiptar, edhe pse i vendosur shumë me një histori shumë të gjatë në këto treva, më thonë, e ka konsideruar historikisht si një mishte egrë brenda bashkimit Evropian, për shumë arsye, më thonë, nuk janë vetëm arsyet kulturore të shekujve të fundit, po flasim që nga kohet historike, dhe bashkimi Evropian vazhdon e bën këta. Ti pyete për raportet e Kosovës me bashkimin Evropian. Është çështje shumë delikate ku një bashkim Evropian i një fuqie e tillë, më thonë, dërgon dy emisar të merren me dialogun për Kosovën ose me këtë prioritet të cilin na ka dhënë bashkimi Evropian, na ka dhënë diplomacia botërore, do të thonë, dhe na detyron të merremi me dy personalitete që vijnë nga dy shtete të cilat nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Do thonë, që në start, Bashkimi Evropian imponon një raport mbrojtës të politikës kosovare karshi, politikës që zhvillon Bashkimi Evropian. Dhe kjo është një pyetje të cilën populli shqiptar, kombi shqiptar, do duhet të arrinë të tashtron të drejtë për drejtë në Parlamentin Evropian. Pse Bashkimi Evropian cakton dy emisarë nga dy shtetet të cilat nuk e kanë njohur Kosovën? Nuk është që është diskutuar mërënda Kosovës. E kemi diskutuar këtë qështë. Ndo shta simbolikës ishdashur, si mas teje të jipet më te për rëndësi? është diskutuar kjo, por kjo është diskutuar në forumet shqiptare. Dhe ne, fatkecish, nuk kemi vendimarës për nda bashkimit Evropian. Zërë yn endë nuk ka rritur të dëbërtoj, qofë në Parlamentin Evropian, pikrish me këtë pyetje konkrete. Cili është mesazhi vërtet i bashkimit Evropian që na dërgon dy emisar të cilët? Koha i dëshmoj që janë krye këput, nëse cilin vëprim, nëse cilin takim, të cilin, ata e kanë lecuar, ata e kanë bajtur anën dhe e kanë brojtur Serbin. Edhe në kjo u pa, sa që janë ngritur edhe pytjet të tila që a janë të peshkuar nga lobingjët serbe, apo nëjnë të paguar nga lobingjët serbe, apo cilje është roli tyre, sepse ajo u pa vërtit. Më thonë që ata janë pro interesa serbe dhe nuk janë letësus të dialogët. Mirë po, kjo pytje, si që thash, do duhet të arrinë të shtrohej në Parlamentin e Evropës. E kanë bazën këtu arsyet e standardeve të dyfishtat që Bashkimi Evropian i ndërton raport me Kosovën? E ki parasysh fjala vjen, për shembull, deklaratat e presidentit Francës, kërcënimet e tjera që na vijnë prej, edhe duke i përfshirë komisionerët e caktuar për çështjen e Kosovës dhe Serbisë, dialogut, më konkretisht. Qikojmë dhe mendoj që teatri i politikës tashmë nuk është i lokalizuar.
Deklaratat të tilla të presidentit Macron janë deklarata periferike për një udhëhec sikur është udhëheci i Francës. Dihet ajo ku është e koncentruar dhe kë ka pikë të nxehtë momentalisht të politikës saj, po flasim për vendet e Afrikës Qendrore në të cilat janë organizuar grushtete për largimin e politikanëve pro-rus ose pro-francez deri tash. Atje është pika e nxehtë e Francës, do të thonë në Francë atje ka koncentrime momentalisht. Një deklaratë e tillë është thjesht një deklaratë e cila bëhet brenda këtij teatri të deklaratave të parëndësishme, themi të një. Mirë po, a i shpërfaq me këtë deklaratë pikrisht politike në Francës, e cila është kashi që vazhdon, që gjithmonë vazhdon të jetë kashi popullit edhe shteteve tona. Unë e kam potencuar më duket edhe më herët, por intervenimi ushtarak i NATO-s, me thekst veçantu, intervenimi i gjitha atyre shteteve cilat ju bashkun kampanjës amerikane, ka qenë një imponim nga shtetet e bashkurat. Amerikës ju ka bërë këtyre shteteve për të bombarduar Serbinë. Në kushtet të tjera, në kushtet të një mos imponimi amerikan, Franca nuk do të leviste në asnjë drejtim, do të thonë, në bombardimin e Serbisë. Kjo deklaratë e presidentit Macron na shkakton edhe një herë një lloj pasigurie të përgjithshme brenda popullit ton, për shkak se ne i kemi keshkuptuar edhe prioritetet kombëtare. Nuk është as pak prioritet kombëtar liberalizimi i vizave. Mirë po, në mungesë të njerëzve ekspertëve, të ekonomistëve të vërtet ose në mungesë të analiza serioze, ngelim dhe me propagandën e medjave, do të thonë që gjoja liberalizimi i vizave është nga interesat tona, do të thonë kryesore, për ndryshe asë do të isha merë fare me deklaratën e presidentit Macron, sepse nuk është as pak, edhe nëse ndodhë liberalizimi, po edhe nëse nuk ndodhë liberalizimi, gjendja nuk do të ndryshoj, jona nuk do të ndryshoj në mas të madhe. Mua më pëlqeu, sa do që niveli i Kosovës për të imponuar, fuqia e Kosovës për të imponuar, fuqia e Kosovës për të dalë nga ato prioritetet të cilat të tjerët na i caktojnë neve, është e vogël. Mirë po më duhet të them se deklarata zonjës Osmanit që Kosova do të shqyrtoj largimin përfundimtar nga dialogu në qovë se kjo ndodhë, mendoj që qëndron dhe do duhet të mere në shqyrtim dhe në analiza serioze. Në pjesë e opinionis duhet kritikuan për këtë loj komenti. Ju mendoni që është komenti drejt? Unë mendoj që Kosova do duhet shumë kohë ma herë të largoj nga dialogu. Për shkak se ne kemi gjëra të tjera, kemi prioritetet të tjera për të realizuar brenda nesh. Ne mund të jetojmë shumë mirë pa Serbinë. Ne mund të jetojmë më mirë pa Serbinë. Ne mund të jetojmë shumë më mirë pa u marrë me Serbinë. Është komplet energjia jonë e këtyre 23 viteve, energjia komplet e kombit shqiptar, është pënzuar pikrisht të kjo hile të cilën edhe ne jemi fajtorë se kemi pranuar. Ne do duhet të koncentrojmë të zhvillimi ekonomik dhe të armatosja të zhvillimi i kapacitetet ushtarake. Në vetëm një këmbë i pasur me kapacitetet ushtarake të mjaftueshme arrin të imponoj dhe të bëhet faktor edhe në diskutime. Do më thënë, komplet energjia e humbur e Kosovës për këto vjetë, unë do të kanalizoja në drejtim të zhvillimit të branqë. Vetëm një zhvillim i brendshëm i qëndrueshëm, një shtet funksional i qëndrueshëm brenda, me një ekonomi e cila tenton ka zhvillimi, për herë ka zhvillimi, dhe me një strategji të mirëfillt të mbrojtjes, më thonë duke i përdorë qoftë dhe aleatët e NATO-s, mirë po edhe shtetet e veç, ne kemi një shtet mik i cili në për të armatosur ushtrinë e Kosovës dhe të Shqipërisë ka dhënë prova të mjaftueshme, domethënë, dhe ne do duhet ta shfrytëzonim më seriozisht. E ke fjalën për Turqinë? E kam fjalën për Turqinë. Ajo është politika e saj, domethënë, interesat e saj janë të Atilla, të cilat përkojnë me interesat shqiptare këtu, dhe ne do duhet ta shfrytëzonim maksimalisht, domethënë, këtë çështje. Për këtë arsye unë mendoj që
deklarata e zonës Osmani do duhej të nënshtrohej analiza të brendshme nga njerëz, nga ekspertë, thjesht a do të ishte më e mirë, më e dobishme për Kosovën apo nuk është, nuk do të jetë e dobishme për Kosovën. Mirë po, unë mendoj që nuk do duhet të kalohej një deklaratë e tillë e zonës presidente, thjesht vetëm si deklaratë e parëndësishme, por do duhet të nënshtrohej analizave të sakta. Thuk që, ndoshta po jemi mbajmë edhe për pak minuta të kjo çështje, që deklarata e saj është bërë në afekt, apo ka qenë mbështetur mbi disa analiza, si po thua ti, të realizuara prej ekspertësh? Nuk e di se si funksionon realisht presidenca dhe nuk janë njohë mirë këshiltarët e saj. Unë e kam vërejtë të puna këshiltarëve të në komplet strukturat e shtetit Kosovës. Ne kemi këshiltarë, dhe më thënë, të cilët në kuptimin e moshës janë shumë të rinjë, mund të ishin profesionist në disa lëmi të caktuar, dhe më thënë, në gjetjet e reja. Por jo këshiltarë? Mirë, për nuk janë këshiltarë. Ne moshën mesatarët këshiltarëve kemi relativisht të reje, dhe kjo do të thotë që përvoja, tradita, përvoja, mësimet e kaluara nuk janë pjesë e këshillimit, do më thonë, të politikanëve tonë. Dhe në këtë kuptim nuk besoj që zonja presidente e ka marrë këtë si analizë prej dikujt tjetër. Unë them që ta shfrytëzojmë, do më thonë, deklaratën e një personi të rëndësishëm të pushtetit tonë për të bërë analiza. Si do të jetë më mirë për Kosovën? Apo distancimi nga një dialog i cili thjesht e humbë në energjinë kombëtare, e shpenzën në gjërat të parëndësishme me rezultatet të dyshim të në fund, apo të vazhdojmë prapë. Ju përmendët Shkarazi Turqin. Fjala vjen sot, ajo është shndruar në një faktor të zhvillimit të gjeopolitikave në rajon. Sidomos qysh prej shpërthimit të luftës Rusia-Ukrainë, Turqia ka qenë në rolin e negociatorit për çështjen e grurit, për shembull drithrave në përgjithësi. Është përfolur këtu për blerjen e disa llojeve të armatimeve nga Turqia. Në mediat serbe, për shembull, duke përfshirë edhe vetë presidentin serb, ka pasur kritika karshi Turqisë, po e armatosë dhe po e përgatit ushtrinë e Kosovës. Deri në çfarë nivelesh do të mund të zhvilloni në raportet me Turqinë? A do duhej edhe ajo të shihej si një lloj faktori, ndoshta edhe në kuptimin e negociatave? Sepse do dalim edhe aty te zbehja e raporteve me miqtë të Atlantik, me Amerikantë. Ndoshta edhe Turqia do të mund të ndihmonte shumë këtë lloj procesi. Turqia e ka projektuar vetën si fuqi rajonale dhe tendenca e saj është të bëhet edhe fuqi për te rajonit në cilin ajo është. Rrezja e saj e veprimit e përfshin Ballkanin, do më thonë kjo nuk ka dilema në këtë qeshtje. Ajo është një shtet në zhvillim e si për industrial dhe ushtalak, dhe kjo është shumë një faktor i mirë, do më thonë, për kombin shqiptar, për popullin shqiptar, e potencoj përsëri, Turqia është një shtet mik, të cilin ne do duhet mirë ta menaxhonim, do më thonë, miqësinë e tyre dhe afërsinë e tyre me ne dhe interesat e përbashkëta të cilat i kemi. Në politikën e Bashkimit Evropian, mendoj që Turqia nuk e ka fuqinë që të imponoj agendat e saj, për shkak të një rrugë integruese brenda Bashkimit Evropian të pa fund, Turqia erdhi në pikën ku ndryshoi komplet kursin dhe presidenti Erdogan, sado që deklarativisht nuk ka dhënë deklarata të tilla që do ta ndërpres komplet rrugën e antarësimit në Bashkimin Evropian, por puna, veprimet e tij tregojnë që nuk ishte interesuar më të ishte pjesë e Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim, mendoj që Turqia nuk e ka rolin, peshën specifike për të imponuar një agjend pro-shqiptare brenda Bashkimit Evropian. Mirë po, në aspektin ushtarak, e thash edhe potencoj prapë, në aspektin ushtarak, ne duhet të shfrytëzojmë Turqinë maksimalisht për të marrë
teknologji në fundit ushtarake për të marrë edukimin e oficerëve tanë atje, shkollimin profesional për armatimet të cilat mund t'i marrim prej tyre. Ata përveç blerjeve të cilat ne mund të realizojmë, dihet fuqia jonë blerëse, fatkeqësisht, janë të interesuar dhe kanë interes që të armatosin ushtrinë e Kosovës, domethënë edhe me përmes donacioneve, përmes donacioneve të tyre, dhe unë mendoj që këtu duhet të bëhet një politikë, një strategji agresive në këtë drejtim, sepse siç e vërteton historia, domethënë lëvizjet dhe aleancat gjithmonë janë fluide. Interesat ndryshojnë në çastet e fundit, kombi shqiptar nuk i ka hije kësaj radhe të dalë me çift të zbuluar. Një levizje e madhe, do më thonë, e mundshme, për zëmë që e përmende, do më thonë, faktorin amerikan, një levizje e mundshme në Amerikë mund të atërhëndisë komplet rajonin e Evropës, kje parasysh, do më thonë, që ngritja në postin e presidentit amerikan të ish presidentit Trump është shumë e mundshme. Tregues janë që ai do të jetë presidenti i arshëm në Amerikë. Dhe kjo mund të trondish komplet Evropën dhe rajonin tonë po. Në këtë kuptim, do të thonë, kur ndodhin tronditje dhe kur ndodhin ndryshime kursi drastike, atëherë popujt mund të dalin, shtetet mund të dalin të ekspozuara, do të thonë, tregohet ajo fuqia jote reale dhe këtu mund të ringjallen ambicjet e shteteve për rreth për vazhdimin e politikave tyre historike. Është thjesht, do të thonë, Serbia merr armatime përveç nga se ka marrë armatime edhe nga SBA-ja, përveç nga SBA-ja, ajo merr armatime të sofistikuara nga Kina, përveç atyre gjërave të cilat i prodhojnë vetë, dhe ka një politikë mbrojtje, një politikë armatosi shumë sofistikuar me Rusinë. Do të thonë, në qoftë se një shtet agresor që i bëri sa lufta në Ballkan i lejohet të armatoset, do të thonë, dhe nuk i diktohen kushtet, siç mund na diktohen neve për shembull, ajo armatoset për çka? Pyetja është konkrete për çka? Thjesht ajo prët një moment më të vëlitshëm gjeopolitik dhe të realizojë përsëri politikat e saj ekspansioniste. Në këtë kontekst, si thua, është fragjil të politikave ekonomike, ushtarake, raporteve ndërfaqësore kështu me radhë. Cili do të ishte roli i një Shqipërie ideale, karshi Kosovës? Sepse po hipotetikisht po themi që në kushte normale po të ishte shumë fuqishme Shqipëria, do të ishte shumë ndikuese në kuptimin pozitiv. Problemi i Shqipërisë për Kosovën është problem që vazhdon. Mos ndërtimi i një shteti funksional dhe mos zhvillimi në hap me trendet e kohës është një faktor i cili ja humb peshën Kosovës, e dobëson peshën e Kosovës. Një Shqipëri e fort automatikisht dhe thot një Kosovë më e fort. Kjo nuk ka dilema, dhe më thonë. Problemet e politikës e Shqipërisë vazhdojnë, janë gati tradicionale, i përsërit, vetëm ka cikl përsëritje. Ajo që ka ndodhur mes presidentit Rugova dhe presidentit Berisha është reflektuar më vonë me kryeministri Nano, vazhdoi pastaj edhe me të tjerë, do të thonë, dhe tash të jemi në një momentum tjetër ku bota ose themi akademizmi dhe politika, mediat serbe ngrenë alarme që në Ballkan ka më shumë 3 kryeministra dhe kryetar parlament dhe 4 kryetar parlamentesh shqiptar dhe ata ngrenë alarmin sikur këtu ka një politikë të mirëfillë dhe një strategji e cila realizohet hap pas hapi, domethënë për të bërë Shqipërinë. Mirë po ne e dim rolin specifikën e kryeministrave, kryeministrat tanë. Kjo traditë e keqe e mos funksionimit dhe mos dakordimit të politikanëve kryesorë në Shqipëri dhe Kosovë po manifestohet më agresivisht
me kryeministrin e Shqipërisë, zotin Edi Rama, veprimet e cilit, dhe më thënë, kanë qenë fatkesisht, kanë qenë jo në interes të Kosovës edhe të interesit kombëtar, interesit tonë kombëtar. Politika e zotit kryeministër Kurti ndaj Shqipërisë është një politikë e cila është e imponuar. Më thënë, edhe ne po të ishim në pozitën e ti në një situacion kur ndeshem me veprimet e tila nga një kryeministër i Shqipërisë, do të ishim të detyruar, dhe më thënë, të bënim prafërsisht veprimet e njëjta të zotit Kurti, sa do që mua nuk më kanë pëlqyer. Sidomos nuk më ka pëlqyer, domethënë raporti ose veprimet e tij, takimet ai refuzimi për ta takuar zotin kryeministrin Rama në Kosovë, nuk më ka pëlqyer. Një shtetar nuk i ik takime me, domethënë nuk largohet. Një shtetar i mirë nuk i largohet takimet me një takimi të tillë. Mirë po, nuk më ka pëlqyer as pak pozicioni i tij pro Vučićit në dëm të Kosovës, dhe në të njëjtën kohë hakmarrja miskine, sa do që Kosova ka nevojë të takohet me përfaqësuesit e Greqisë për shkak të njohjes, kjo ishte një lloj hakmarrje miskine, takimi në Athinë, në një vend ku ishte refuzuar kryeministri i Shqipërisë. Unë mendoj që Kosova dhe Shqipëria duhet të bëjnë politikë kombëtare. Duhet të bëjnë politikë kombëtare. A mungojnë ato? Historikisht, populli ka qenë i lidhur me njëri tjetrin. Dëshmia kryesore që ne jemi, që e duam njëri tjetrin, dhe më thamë, dhe jemi vlezër, ishte reagimi i populli shqiptar në vitin 1988-1999. Dhe t'i thua është dikush që ai popull solidar me atë gatishmëri për ndihmë, me atë solidaritet të jashtëzakonshëm për ne, ta kenë një kryeministër i cili punon kundër interesave të Kosovës, kundër interesit kombëtar, është temë për diskutim dhe temë për studim. Si ka mundësi që dalë një kryeministër prej atij populli, i cili bën, domethënë, oscilacione të tilla për të cilat i bëri zoti Rama. Është pyetje e cila kërkon përgjigje. Cilat, sipas te, janë prioritetet tona kombëtare ose cilat do të duhet të ishin? Prioritetet tona kombëtare është betonizimi i pavarësisë së Kosovës. Në aspektin kombëtar, njohja nga peshqja e Evropës dhe antarësimi në organizatën e Kombeve të Bashkuara i Kosovës është një nga interesat kombëtare shumë të rëndësishme. Një njohje e Kosovës dhe një antarësim në OKB, do të thonë çështjen e pavarësisë së Kosovës, paprekshmërisë së pavarësisë së Kosovës e largon një herë për gjithmonë. Për të analizuar këtë gjë, fatkeqësisht kemi një disbalancim total të klasës tonë politike. Klasa jonë politike garon agresivisht për karrikën e pushtetit në dëm të çështës kombëtare. Në dëm pikrisht të pavarësisë. Sepse strategjia e Serbisë dhe strategjia dhe rreziku i potencialit Kosovës, rreziku i vetëm kryesor dhe i vetëm i Kosovës është mos funksionimi i shtetit. Në një moment kur shteti jonë nuk funksionon, ne do të bëhemi pjesë e një zgjidhje tjetër nga varësia ndërkombëtare. Për këtë arsye, njohja, shtrija e suverenitetit në veri dhe ndërtimi i institucioneve funksionale është prioritet kombëtar i Kosovës. Në këtë kuptim, unë mendoj që ne do duhet të bënim disa ndryshime drastike edhe në sistemin politik. Ne do duhet të ngrim çështjen e demokracisë në Kosovë. Konsideron që kemi probleme në kuptimin e sistemit politik? Probleme në kuptimin e sistemit politik kemi arsakonisht shumë. Ne kemi problem me ideologjinë në herën e parë. Ne nuk po zhvillojmë ideologji kombëtare. Edhe ajo kombëtarizëm i cili e ngriti popullin në vitin 99 është zbehur për shkak të korrupsionit endemik, themi,
prej njerëzve të cilët kanë abuzuar me drejtimin, kanë abuzuar me pushtetin, kanë abuzuar me gjithçka e cila u erdhi për dorë. Abuzuan me pasurinë kombëtare, krijuan çiftligje të tyre, thonë ndikuan në zbrazjen e Kosovës prej lirinisë. E zbehu jashtëzakonisht ideologjinë kombëtare. Dhe për këtë arsye, ne duhet të vëmë në vend përgjigjen të roli demokracisë, cili është roli i vërtet i demokracisë për çështën kombëtare. A është demokracia jon, modeli jon i demokracisë, a është në shërbim të interesit kombëtar? A është në dobi, në shërbim të sigurisë tonë? Dhe unë kam dyshimet e mia që ne jemi përpjekur dhe po vazhdojmë me demokracin, brenda një shoqërie ende të papjekur për të realizuar demokracinë mirëfillt. Prioriteti i Kosovës është kufit, prioritetet e tona janë kufit, prioritetet e tona janë siguria. Dhe në qoftë se demokracia e tillë, e cila realizohet fatkeqësisht brenda nesh, e pengon një autoritet shtetëror, një kanalizim të energjisë kombëtare për ta përmbyllur këtë çështje prioritare, atëherë unë mendoj që do duhet të hapë të krahën përkohësisht demokracia derisa të realizohet. Shumë njerëz mund të thonë që Korabi është pro një diktature, më thonë, unë nuk jam pro një diktature vrastare, nuk jam pro një diktature e cila i dhonon pa drejtësisht njerëzit ose idet ose ku dijone drejtat e njeriut, mirë po jam për një lloj autoriteti të ngritur të shtetit për të kanalizuar në kuptimin demokratik gjithmonë. Edhe një herë thash, është mirë që demokracia përkohësisht i hap rrugë autoritarizmit, derisa ne të realizojmë çështjet prioritare, sepse demokracia jonë ka nxitur një lloj konfliktualiteti brenda shoqërisë tonë, një lloj polarizimi. Polarizimi i tillë i cili i nda njerëzit edhe në interesa kombëtare. Më thonë, për karrikën e kryeministrit është në gjendje të nënshkruhet çakori. Për karrikën e kryeministrit është në gjendje të bëhen makinacione të tjera. Për të ruajtur çiftligjet, për të ruajtur ato të ndërtuara, domethënë, jo në mënyrë korrekte, ka ndodhur edhe gjykata speciale. Do të thonë janë bërë dhe po vazhdojnë të bëhen shumë gabime pikrisht për shkak të konceptit të cilin ne e kemi për demokracinë. Unë mendoj që populli shqiptar në Kosovë nuk është i pjekur tamam për të realizuar demokracinë në mirëfillt. Jemi fare në fund, po në këtë kontekst nuk mund të shmang disa një pyetje të paktën. Me që jemi të defektet e sistemit politik, të çështja se si funksionon parlamenti sot dhe a do të duhej një mënyrë të shqyrtohej në këtë kuptim edhe kushtetuta? Defektet e sistemit tonë politik janë jashtëzakonisht shumëta. Sistemi jonë politik është i krijuar në atë mënyrë që të pengoj zhvillimin adekuat Kosovës. Fakti pse një popull i cili nuk një shtet i cili nuk i ka realizuar ende suverenitetin e plot, funksionalitetin e institucioneve, funksionalitetin e gjykatave. Do të thonë shumë kemi shumë defekte realisht, të cilat nuk i kemi realizuar. Do të thonë dhe të merremi me demokracinë, të merremi me mendarjet ideologjike brenda demokracisë, brenda kështu. Unë mendoj që sistemi jonë politik defektin kryesor ka fuqinë e parlamentit. E kam thonë vazhdimisht dhe e them përsëri. Parlamenti, mënyra e organizimit parlamentit, e rekrutimit të kuadrit për të folur në parlament, është një nga strategjit e cila e topit krenarin, e topit iniciativen kombëtare për të gjetur zgjidhje. Më lejo të marrë disa shembuj, sepse kjo është të rëndësishme. Njerëzit, burat e shtetit, idealistët, mund të shkojnë në luft, jo mund të shkojnë në luft, por shkojnë në luft për shkak të idealit. Shkojnë në luft dhe japin jetën për shkak të ëndrrës së tyre. Në ushtri
është ndjenja më e madhe për burrat, domethënë shërbimi në ushtri. Rekrutimi për deputet i kuadrit nga ushtria është një nga investime strategjike të të huajve dhe është jashtëzakonisht e dëmshme për shoqërinë tonë. Shembuj kemi konkret. Shumë njerëz e kanë shohur UÇK-n, organizimin e kombit shqiptar për liri, pikrisht për mes njerëzve të cilët u bën deputet të parlamentit. Shumë njerëz thanë, a ky është ish komandanti, a ky është ish luftëtari, a ky është luftëtari. Do të thënë përmes figurës së tij të pandërtuar, përmes u prek çështja më ideale, më përbashkuese e kombit shqiptar. Po e jap edhe një shembull tjetër, me qenë se të dy vim nga një fushë studime e përafërt. Në departamentin e gjuhës shqipe japën informacione që kanë konkuruar vetëm 6 student. Është evidente, është faktori kryesor është sepse një pjesë e madhe e profesorëve të katedrave i janë bashkuar politikës pa qenë të aftë për t'i dhënë asaj diçka. Dhe në këtë kuptim, kur një akademik flet lidhje pa lidhje brenda parlamentit, të cilin shoqëria e ndjek, e zbe në mënyrë agresive interesin e njerëzve për të marrë mësim për këtyre figura. Për këtë arsye, unë e konsideroj parlamentin njërin nga defektet kryesore e cila e minon zhvillimin që do duhet ta kishim ne. Është për kësardhje fushata rekrutuese për ushtarët në FZK. Si ka mundësi që për 600 në sa kadet të mos konkurojnë të paktën 7.000 persona 10.000? Si ka mundësi? Si erdhi kjo pyetje? Si ndodhi ky realitet brenda 20 vitesh? Kur kishte një idealizëm që të shërbente në luftë, i një rinie e cila ishte e paaftë, e pa përgatitur ushtarakisht, mirë po i marshonte në luftë dhe vritej, në 20 vite ne nuk kemi të rinj që duan të shkollohen në FSK. Ku është defekti kryesor? Unë e shoh defektin kryesor të parlamentit. Parlamenti minon edhe ideologjinë kombëtare. Dhe ky është një defekt tepër serioz. Ne e kemi zbehur ideologjinë kombëtare pikrisht përmes parlamentit. Dhe i njëti parlament nuk mund të prodhoj një lider dhe nuk mund të nxjerr një elitë e cila mund të drejtoj popullin realisht mirë dhe drejt ku duhet. Dhe një parlament i tillë sigurisht që do të nxjerr një kushtetut me defekte serioze. Është nuk ka se si del, domethënë, ndryshe përveç se kjo e tillë, një kushtetut e tillë. Kushtetuta jon nuk është kushtetut e cila e ndihmon interesin e Kosovës. Dhe për këtë arsye ne do duhet të bënim lëvizje, themi ndoshta edhe radikale, domethënë që të arrijmë ta prekim kushtetutën në thelbin e saj. Kushtetuta jon e ri, që do duhet të ishte, do duhet të prekte multietnicitetin e Kosovës. Kosova nuk mund të vazhdojë pafundësisht shtet multietnik me fuqi të jashtëzakonshme të elementit serb, domethënë brenda institucioneve të Kosovës. Kosova duhet pikrisht ta ndryshojë kushtetutën dhe ta prek pikrisht këtë dhe ta drejtojë për dëshirën time ose për analizën time, duhet ta drejtonte drejt një sistemi presidencial, mundësisht dy partijak, do të thonë, mirë po me një kontroll, me një organ të tretë, të jetë kontrolli i shtetit ose i vendimeve shtetërore, i cili nuk e lejon asnjërin nga partitë të bëjë largimin nga interesat dhe nga prioritetet kombëtare. Zoti Blokaj, falënderit shumë për kohën që ndodhëm me ne. Faleminderit bashkë.